Shqipëria është gati për sfidën me Norvegjinë për kombëtarën e futbollit femrave të drejtuar nga trajneri Shkodra Armir Grima. Këtë radhë ka një deputim që vjen për herë të parë si Arjora Delia, e cila luhet në kampionatin zviceran. Normalisht emocione me kon lojtore e reja dhe me mujtë me hinë në kombëtar në ekipin e A. Nina mirë që më vjen edhe shansa me kalzu veten, edhe pse jam lojtore e re. Di që këtë familja jeme ka marrë njëherë, edhe i falimderoj këtë që kanë marrë, edhe po shpresoj që kanë marrë shumë, se është loje rëndësishëm, edhe kena nevoj shumë për mëna për kro. Ndërkohë për Endrina Elezaj, e cila luan me Dinamon e Zagrepit, ky është një rikthim në kombëtare pas dëmtimit që kaloi kohë më parë. Po normal që më ka munguar kombëtare, është nderë dhe kënaqësi për mua për fatësimi kombëtares ku që zë. Atmosfera është gjithmonë e mirë, jemi një grup homogjen dhe jemi tani bërë si një familje e madhe, familja Kuqezi. Unë do të jap maksimumin për Shqipërinë, siç e kam japë çdo grumbullim që kam qenë e pranishme, me gjitha forcat dhe mundësitë e mia do ta mbroj golën e Shqipërisë. Ndeshja Shqipëri-Norvegji e vlefshë për eliminatorët e Euro 2025 luhet të premte në stadiumin Loro Boriçi duke filluar nga ora 16:00.